Vizita përfaqësuesve të BE-s dhe katër vendet e Quintit, SBA-s, Francës, Gjermanisë dhe Italisë në Beograd dhe Prishtinë, synon të realizojë atë që tashmë ka filluar në marrëveshjen e orit, sipas sociologut Vladimir Vuletic, i cili pret që presioni të jetë nga ato që u përpoqën për të dyja palët për të përmbushur marrëveshjen dhe që u angazhuan. Vuletic tregon për Kosovo Online se marrëveshja e orit në kupton që të dyja palët të bëjnë pjesën e tyre të punës në mënyrë të pavarur nga njëra tjetra, pra pavarësisht nëse njëra apo tjetra i përmbush detyrat e marra apo jo. Ai pret që të ketë mjaft presion ndaj Serbisë ndaj Kosovës. Kjo është ajo që Peshqia do të përpiqet të bëjë si në Beograd, ashtu edhe në Prishtinë, shton Vuletic. Ai nuk mendon se Peshqia e Madhe të ofrojë ide të reja për zgjidhjen e situatës, pasi siç thotë ai janë të bindur se plani i presidentit francez Emmanuel Macron dhe kancelarit gjerman Olaf Scholz është ideal dhe duhet të sjellë stabilitet në Ballkan.